Gelini. Çok açma ya, bir iş gerekti. Ya sen. A dormito bene, mi rame tua moglie. Lascia parole, lascia. Atla colli me fiet. Tutti ai duhan. Ti lascia manini, lascia parole. Buongiorno. Buongiorno. Sei bene? Fortissimo. Allora, persisi, simi e caluar. Ricapitolazione, ragazzi. Ma. Pascan ragazzi. Ragazzi, bellissima, mamma Lucia. Mamma Lucia. Pensai se i cuitoni di Tia, se? E Han? Lunedì. E Mart? Martedì. E Mercù? Mercoledì. E te prende stune? E te di pente di stune. E ju kam thonë, qinore në italishtes, vetëm italishte, as një fjallë nuk e du shqipë, mos harroni. Unë po dalë dhe i herë, po hy për sri, okej? Okej, tha? Po okej, o turqish? Buongiorno a tutti! Buongiorno! Profesoresh, tu ti ka dhe kishëqi. E nuk vjen, ka të shtatë atë sëtë. Sa mirë më kujtë. Nise, buongiorno, pila. Buongiorno. Mirë se ka për u zotit. Ta shti për ta bërë zilin sa ma konkret, unë do të sjellë këtu për para jush me sikur, fëmijët nipat edhe mesat tu. Grazie, grazie. Eccola. Lose, a shëfite djali një të në qoshe? A një pi gjotës. Ka të pesë më në pëtë e unë qoshe. E një se e frasin. Gjënë Franko! O, i paska një të emë në gjotës. Vetëm gjë, Franco. Questa bella bambola është Maria de Filippi. Po se ikë Maria Filippi në Itali. Për e që nuk e ka parë zroni, të shqitomun. No, no, Maria Mesa e Gjabiri. Gjise me dhe me. Më pas nënëja, më zemle nënës, ka pat pugjiliat nënëja, du fat. No, Gjabir, pugjiliat të dënë me thonë box, ti o dënë me ramas me po ma me syra. Gjë më jadëm që shikon për e po jemë një. Zemre që shikon. Ta shtë i fmit kanë pregatit një surpriz shumë të bukur për ju. Do t'ju përshnesin me një kong italiane. Uno, duo, tre, entra! Ecco.
që ju kam lënë porosi, edhe ju se i cili do t'ni përshëndet një fëmijë me nga një këngë italiane. Il primo. Nuk ka pa valuti kur gjo. Per mu paska Kaj një kise Me gërë dje Jera ku Ma shi dhe du Lascia, lascia Signor Spendi Parla Chi parla urlo maranino Canta, canta Vai de sta Oh Oh poveri cosa ma è prendere No Italiano Spendi, italiano Italiano, napoletano Oh mi dico sempre Oggi di questa per il merito la musica di zene zenite per i burro Passa come il burro amica Avi di testa di merito Passa come il torinese Avi di testa di merito Vieni da, di da, di da, di da Basta, basta, lascia, basta Bomba Per favore momento di silenzio signora Sheficat Ode cate Sto dando consenso Me fa dreta in cam nostalgia per il con che ma copa che noi sei umi po 24.000 baci Baci, baci e capasi, che io mi baci. Ai baschini capasi, ma capisci. Ma 24 mai mila baci! O tira, io te mi si culoci! Ma 24 mai mila baci! Sei vera! Meraviglioso, State zitti! Signor Lazzarato! Cos'è Lazzarato? Cos'è Lazzarato come? Ora due che tu, si ha ha ha! Scusi, scusi, signor Lazzarini, mamma son tanto felice. Mamma son tanto felice. Felice. Josel, ma? Ti c'hai una dei green? Scusami, c'è un filetto più giusto. Mamma son tanto felice. Questo su felice va adesso, va? Felice! Mamma son tanto felice va densi! Oh, hoppa! Siete bravissimo! Per esempio, Marina, Marina, Marina! Mamma! Mamma son tanto Marina! Marina Marina, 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 Marina! Ti voglio tentare sfuggire, ma non voglio andare a lasciare, Marina Romina, oh no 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 no. Grazie a tutti, siete bravissimi.